soldi aldı. Ju ka pasen në qetra? Valbria të zhonë, Allah që e ka dishka. Beatrixia, Trixa. Fifi, po. DJ PM Exona. Dogzi. Masnaj? Ode, a pa thuni, që shumë gjithë datë, një përla me bapë, një përla me nonën, për këmë. Monika, po, mirë, po mdo këtë qase Monikës nuk i patë ndonë samë. Vish për mdo këtë kimi prej flokë pa pare, dikun, bërbërhone. Që shtu t'i shka ka lëbashtru qatë Monikën, që na? Angel, po, jo, ka t'il është, televotimi është i hapur, për quiz. Falimdej shumë, Ilisha, që i bashku knaqa, biset, la, më folë pak për kësi farsanë e tjera. Ilir Shashiri, najske. Ilberat, për që e liri? Jo, këse këmë kësy atje, këmë kësy këto l'Itali, najs. Gjemil, që kafen, ta bon, Alosh? Ta bi, prins kafe, të reja shtoj ka qitë. Profi, najs. Që që shtoj që? Që shtoj që? Hatë pas e pipi vetë. Pse bëtë të ty? Pos pipi se për tu të mazë e për mesin, këto thoi njështë i shfarë guboni që shimet kja këtu. Ilisha Qiri, najske, a, bravo. Ta Shqipni, zlatë me ashe, Bilber. Ja, ma nga ku pëdalim në për televizionës Shqipni si Talahuta në atë Kosovës, sanë së pëdi, vi që keshë, vi që kejtë, ha, ha, mori leku, leku, iku leku. Po ta është politi... A, fshi e gojë, dita? Ja, se piva me trekë, hajti. Shakështë të thonë, ma si politika së përla ja frënë, pëdullut na, artisat. Artista, pa, dhe për vetë, ta shë artist. Po artisti, për unë e vishë dalë foli. Po që për që di, po pëllim e do. Që për që di? Edhe kësi, kërë që ka përbëjshim na, për dilë kënë televizion, o është të vërtet që kjo? Ha? Unë e thëshë, kështë këto kamerat, kështë të fshefta jonë, këto këtë për da qitë shënë në klen, ha? Po thëmë më pëse për më gjojnë gjinja, u, që sa mirë, kë Do të shkreta të mëtën të bu foto me qitë në Facebook me marë lajka për bithirë në përdarsma. Një selfie, ja ta shkom ju bu me pare, që shkujtove, atë majmunin a pipagunin plash. 5 euro majmuni, 8 euro magari. Me dollë me magar, ka me gjerpen, 12 euro t'i shka o gjerpen. Mu pëse s'bashoni i dyshe? Unë jam dikun mes majmunit edhe magarit. Ha? Ka arusha, po, tigër, po, ua tiku e ma tigër. Po përbesin a popull në në shmus, majmunit, ja hëpim 5 euro, me dalë fotografi. Shka bën majmuni ma të pare, i hargjën filë, se si në gjemirë. Tja futra ki që atë da. O, ndash përvesh në anteshat majmunit, o dhe u kry. Popull mos bërë njës. A nuk përka reagime ka herë mes në thujë, po na kena mu eduku e mu avansu si popull të kritiku vetën. Se me njësë mi thonë, ne imi pelaz i lirë në veç rrim, se ne ina pelaz i lirë në i kryin punë të ata. Do të më kritiku, një aponi të shkryun të lutëm zbulot dishka, një një qëtë të shkryun të lutëm zbulot dishka, shpik dishka. Bënë ne integral kësi, në maj pasoni loqkina, ufsh, Baba më kalonë. E, po dhe? Shka të qiti punën punë? 2 euro. Për 2 euro rrinë fëtyra kështu. Me tigrë, që është pak. Jo, jo, 2 euro bi këdo, që është kesh pak. Ani hajtë, seri. Dhe shë setërën. Që pe kesh i pak? 8 euro, fandit. Po këto që i mërë të po? A një këngëtarë për mi u marë, por, o, si bja marë rejtë, orën e huma. Spaguin kur, vlo. Përveç Arbenit që spaguin për një ma kur. A, Ylberit është të pëthur. Shkoj me reklama një herë që ku së ndërruar. Paset cent, e do një ty të zobes, po me ty... O, një pafshet ju këto pare... Qanë kofësha? Dhe mi tre, në me këto kolektive të magirë. Të kolektive të magirë. Muziki i pesarët ima, s'pesë. Ajde. Këtë,
Se ku së ndëruar. Po, po, di... jo, ja, ja dym ka në artë pishpis. Shtas bot. Fande shumë, djema. Fande shumë. E, dhe i nishe, ku shë vjedhi? Në mero, që të ju paguim pub kafet. Jo, mas e si mësu, daldole, 200 shë kemë. Ljoq, pash, zotën, shë ku së ndëruar, bo një lajka. Mu jo, këtëne. A ki nga 7 lajka krejt, prej nat. Qyshira na popëllin ati, këta pëdojnë me fitu nea, këta me dojnë foto, asi lajk. Nuk i di. Eh, për me marrë lajka, duna mi ry bus, me vesh dimi, mu desh nel, kina ma. Ja vën qeter e bujmë. Lisht, të shtraj pak po mu vizatu, nese. Okej, okay, këthemi pjesës, ta që përshkojmë të kuizi që ku së ndëruar, ma voni do t'i shojmë dy kandidat, me duket që jënë, a, po, të utë, për autizmin në normën një mua, po? Nice, në spjegojnë ata ma bukur, kur të vijin. Eh, për këthejme te, Altrejt, për shemëll kush ka dilema shpia banes, okej, okay, banesa ka të vetën, shpia të vetën, shpia pak bashkëtrejt, po banesat e Altrejt, bukur se mirë në një vetën si shpia, për shkak të oborit, gjelbrimit, ajri pasër, edhe plot senë tjera. Qëfar e bënë edhe me të veçat është mënyrë se si është konceptur e gjithë lagja. Largë zhurmës dhe plurit të qytetit, kompleksi Linda është afër gjithçkaje. Supermarket, restoran, barnator, fitness qertë. Do më thonë si nevojmë i dhe skjerrin me dalë më shku me blet diçka për banes, ose më shku fitnessa në kumë, krejt i kia të se është në mëndu në mirë. Bravo Altrejt! Bravo Altrejt! 0877-770 Majsteri, majsteri e famshme, do më thonë edhe nevo për deri sa bashkëpunojnë me Gjerman. E, shka ndonë majster, është sistem dual, Gjerman, teorinë dhe praktikën. Trajnimis gjatë, nën mui, gjatë periudës e qëndrimit në punë praktike, kandidat do të kenë kontrat të regullt, ku dhe do të marrin rogë mujorën nga kompanit, ku e kryin pjesën praktike, do më thonë trajnoshen majster, ko do që rinë dhe majster, të tjerët shkojnë në kompanit tjera dhe paguhen. Majster në bashkëpunim me partnerët e vetë, kompanit private, synon të hapë rrug të rejat orientimit në karierë. Po, pilezoj kështu tekstualisht se tamon e di sakt ku është qëllimi dhe dëshira me zbut për amposin, me trajnu njerëz edhe me i bo mjeshtë rëvla. Që qështu me nëhot, edhe biznes po dhe patriotizm. Se veç biznes, na muim për shembull qikat me naknu talava, ta zojmë. Mësohi, zdeni po mësohi talava. Talava skandale, më bu mu marrë veshën e këshypja Hilbi, e të shupla, këj mu më mshaj, këj këshypjërshën studion. Se qështu bojnë emisionet në Kosovë, i mashtrojnë poplin. Bota e këshë spedi, këj e rejnë, jabën, tu i përqesht metat e njerës dhe si sene. Na si sene nuk bojnë dhe nuk do të bojmë e për të kalunë në zdi a bojmë. Pi beka që kur s'kina bo. Pra ndaj, për pas biznesit, edhe patriotizm du të me kalzu jo veç na. Krejt, kush punën dhe kush e i thot vetit shqiptar zote krenar. Kjarë ta, majster, bravo. Po që shkujtove ti, se pare fitohet gjithëshysh, por pare në shërben vetëm për me mujtë me bisedu tema tjera. Jo për pare, se në lodhen. Okej, okay. Stofje kanë marë, ju pejë. Kartela karakteristike, interesante, 5 euro pagu një herë, 5 vjetë ka nëvoj për mimbajtje. I depononi paret vetë, i keni 200-300 sato që ishtini ju, në përpikat Unionet Western Union. Atër, me këto pagun kudo? Në AliExpress, në Amazon.com, pagun në restoran, mund është me jopë edhe pjestarve tjetë familjes, kur pagun vjen SMS-i sa paguve, ku paguve dhe sa të kanë betur. Pas te kanë zbritje të ndryshme, është 160 pika vloj ka në kretë Kosovë, 160 vena. Kartel që nuk të le me hy bërgj, kartel që s'bujnë sanë me t'i bo këta hakerat. Dhe këta, perfekte, Mastercard është në Saronit, ku do gjithshka gjithqysh. Kanë zbritje me kompani tjera, du më thonë edhe 35% kanë përfitime, por vizitojni www.upaju.ufpvizkës.com. Atë e shihni që ka, du më thonë, shumë për parësi. Ska në gujë për mi mbajtje, plëtëse më vla, sa të muj me folë qështu, se kur s'pi thomë krejtë që ka i ka, sepse i ka krejtë. Panim deri shumë ju pej.
Shta peruj, se ma vogë me japë shpërblim. Hajde përshkojmë tashti, te. Interex. Por post ljo shpërblyse, dhe cila zgjat dhej me 3 qershor. Miret banesa, jipet, faktikisht banesa. Jënë 3 vetura, Citroen C3, 00 km shtreja, flok. 165 shpërblime para cash. 100, 200, 500, 1000 ingjesin. 165 shansa. Tu ble mall në Interex, sepse është ekstra mirë, ekstra lirë, dhe tu të rritë shansat për me fitu prej pare dhe kesh deri të banesa. Kofsh në fakli, bunë më tëra krejt. Si dhjet, baksuzi ka në fak, ka i herë. Dërsa Interex prap organizon javën e produkteve të shëndetshme, pra në Interex, por jo vetëm ofertën e ekstra zbritje, por një javë me propozime me produkte të shëndetshme. Plus shpërblime, plus rjeti marketeve, fantastik. Faleminderit shumë Interex, ekstra lirë. Ekstra mirë, ekstra lirë. Yes, Burger King, 10 restorane në Kosovë, ka dhe 2 në Shqipni. Gjemili, artista është, bravo. Gjemil, Gjini, Gjemil, pa shazotën bolt kishku ftyra, por më konë imasha, pasha zotën. A përdo dhe jo? Edhe 2 pika së shpejti po hape në Kosovë, Burger King, brand Amerikan. Amerikan. Have it your way, e kanë sloganin, nuk ishtojnë kur gjohë senëve me bo fatu o për një ma original për shije specifike. Burger King mo. Faleminderit shumë, Burger King. Yes, of course. Falindrojmë sponsorët që qitona ka bo UPay card interesantet bukra. Nice. Kafen me veti, parat i fitova me fotografi që dola. Përshkojmë të kuizi, shikus të ndërojë. Përshkojmë të kuizi. Kemi 2 bura, ku po përthirë një mashtin kuiz, diqysh. Jebjo ka i fiston, po ti të utë. Ku ki fiston, o ti? Këtë me pantolla, me tjërë, që me si sema. A, kuizi s'ka gjini, a, ojë qëja të përkrahim të utën. Të përkrahim të utën. Hajde, iftojme kuiz, Arifi dhe Burimi. Hajde. Mirë se erdhët në ekvisionin më të famshëm në Gjakovë. Për e të tjë knaqim zemrët do vetëve. E më quditi përës kur ma boni Burimia për më gjesë, se kum pa që të krejesë dhe se kum di që je në quiz, tha për më gje, jo, pak, kajt, pak, qështu, po thash kur ku ka bo njëri kjo njëri. Më shumë qëtë punës të një marrë ka 5 euro për fotografi. Ha? Qëre? Që ku së të ndëruar, këtë apoja së të rëmë në emën, në emën në vërtet, se kështu ka Burim e ka kështu të emën për gdhelës, se emën në originale ka qita. A qështu? Po. Që të më thonë, fa kuptimi ka fjellat qita? Dijet. Ka dijet më burë. Këtë emën më kanë lanë në... E mija, dhe ta shqe shiku së të rëmë qita? Së është problem. Ki qefa? Që shdo më këthu në Gjenez, la. Unë e prej fëminije, këmë posë hermen, më kanë thiru në lojë aty ku jetë në Evalije, gjithë Qungalunga. Qungalunga. Ta shi kalu në Qita. Qita është 1 gradë më njëltë. Ka erë dhe në oksigen? Ka që shdole që të të bëbë? Jëmë në studime, ta shëmë vitin në përfëndin të vitit 3. Për në të vishëmë e profasë mësë organizatës që qeveritari Play Peace. Okej. Dikone ko... Shka boni jo? Bojmë aktivitetin ndryshme për zakonit posështritë e marginalizume, humanitare, pa dhe rinurë, së aktivitetit e mati. Bravo, bret. E sot të jeni për kraje të... Autizmet. Këtë rase këmë organizohet... Qëto sanë, këmë qepi duar të këtë shumë. Bravo. Sëta është vim. Ja rova emë në Arifit, këtë bësa. Shka që kjo? Kjo është numër për pjesmarën maratoni. Numër dhe të kushtet 3 euro. Oke, e blenë qëtë numër, 3 euro, 3 euro shkojnë në... Gjitha të ola që kam lidhe shkojnë të soqotat e autizmet. Bravo, bre. Kur? Për fëmijet në autik. Po, fëmijet autik, oke. Kur kam ndodhë që kjo? Kjo është me datën 3 korrekt, pikrisë dhe për pavarësin e Shtetet Bashkuara të Amerikës. Për t'i falderu për misin e për ersme. Po dhe, nata 4 korrekt. Nata 4 korrekt. Nice. Që është fa inisiativa? A pritin që kanë më mbledhë para shumë? Po, prejshëm.
Çato parë, shka ndodhë në shoqat, kush shka bëhet, qysh menagjohen? Ne të zikujmë ato se dhe ne për disa qendrat autizmit i kemi shpërndon numrat, po? Ato shka i sesin ata, mjetit i nolin, mirë po dhe prej kondit tonë shka sesu, ma të ne avdhurojmë atyna. Kush do në menimu, të obleket numër, është mirë se i ndimojmë Kosovës, i ndimojmë motrave dhe vlezëve tanë, qoftë të vegjel, qoftë të rritur. Bravo për këtë iniciativë. Falënderit. Arif, mirë mama, mirë se në erë. Mirë mama, mirë se u gjatë. Bashka, po? Bashkë kemi, po. Okej. Okay. Njëm për organizatës autizmi. Që të esë puna? Mirë. A për jemi shqiptarët humanist? Ka fillu me levizë. Ka fillu me levizë për të mirë, me gjithë se ende nuk kemi mëri të drejtimin e duhur. Jemi në rrugë të mirë. Ani, shkojmë të japë dhe daka pak me emisione, me televizionet. Dhe falënderit shumë edhe për organizimin. Dhe sa të ngritet vetëdia, sepse është një sanë mas, hajde që pibendojmë pak ma kështët, ma, që me thonë, ma me egoizem. Ajo mundët mi ndodhë gjithkuj. Kështë që ma mirë edhe pa ndodhë, mu konë pjesë sa e meni mu. Pikrisht kë dhe ka qenë qëllimi i organizatës, do në sensibilizimi, vedisimi shoqërisë që me paraprip, për shkak se në fatkeqësisht me kalimin e viteve, do në numrat e personat prejkur nga autizmi janë rritë. Janë rritë shumë, fatkeqësisht janë rritë shumë. A për dhjetë shka këtari pse qështek, halos për mundët vishë spjegu shkenca, po? Nuk ka, nëj, ka presupozime, mirë, por nuk ka, nëj, nëj, rjetë do të më konë, unë minimu ilberit, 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 ashtu pa. A ku të menojmë se cili përveç për veti, sa maj fort shoku, ashtë maj fort jeti. Pikresht, falimderit edhe për organizimin e... Jo, në që po njemi të hapër, për kësisë edhe zbot kjo punë për falimderim, që kjo është djali i tezës, që kjo ka medin djali i tezës, a med akto djali agjës. Ku o med është ashtë? Në Gjermani. Shoto po atje? Ba u shpel? Ja, kalon ba u shpelon. Për të ngutë si barse e kemi shok. Më këtu, kër e përmeni aji 1-2-1-2-3, një një dorë së maj këngëtore dherë të pjanisë atë në me po provë 1-2-1-2-3, vjena i zadorë në sa pjanisë me lutë se këta i kom një vetën e. Nisë atë një këndose. Sire orë të më mësu më patikë. Okej, Arif, aja nisim ka daldole, e kemi mërami humanitare, pak, me dit, pak gjoker, pak si sede. 5 pytet e pare da i bojmë kështu veç për qef me lujt dansal dhe shikusit në përshpia, po ju dy s'keni drejt për përgjish. Okej, sa ngjyra dalojmë nëse shikojmë flamujt e Zvicrës, Polonis dhe të Tunizis. Arben. Kuqebardh. Që të trej jënë Kuqebardh. Bravo, Arben. Toka është me afër djelit në cilin muj. Perihel quhët, kur është toka ma afër djelit? Thuni, li është? Janar. Janar, do më thonë, toka, një familje që jetojnë jashtë, fil djeli. Por rrezet nuk bin pingu. Numër 3, fil dishë është lëndë fort, kockorë, Ilber, që gjendet? Vëmbët. Vëmbët e? Filit. Elefantit ose filit. E katërta, 1000 mikrometra. Sa milimetra janë? 1000 mikrometra. 100. Sa? Më së lëtë një fort krytë. 1 milimetr. Mikro e anullon 1 mishën. 10 minus 6. Mikro milimetri 10 minus 3. Dhe e fundit, cili është liçeni më i thellë në Ballkan? I Ohrit, 288 metra. Bravo. Hajde, shkojmë tash në 4 pytje dhe një foto spari për Arifin. Me cilën shenjë të piksimit përfundon fjalia pytse? Pik pytje. Sakt. Numër 2. Sa është, mëso gotë, një e dyta pjestim për një të dytën, ose i gjys pjestim për i gjys? Një gjys pjestim për i gjys? Ne. Ne. Sakt. Bravo. Cili është mbije emri i aktorve Kirk dhe Michael, Bob e Birion ta? Douglas. Bravo. Douglas, Kirk dhe Michael Douglas. Termet, forehand dhe backhand, i hasim në cilin sport? Forehand? Tennis. Bravo. Edhe në ping pong. Ska nevoj për Joker. Bravo, Arif. Bravo, Arif. Fotoja për Arifin. Arif, këta kemi marrë këtë javë dhe kanë bo
Olti e ka përzgjedh Olti është një djalë specialist që punon me ne. Se këto kemi Olti Curin, e kemi Mozikin, e kemi Shpendametin Dyshin, Përparim Rama, dhe kemi Basri Loshkën, Basri Lushtaku. Cili për qytene është atje? Kjo pyetja për ty. Përparim Rama, Olti Curi, Moziki, apo Basriu? Shka ta mërmenja? Moziku. Moziku, po thot, Moziku. Kush është? Kretë përkojmë Basria, vishti Moziku. Okej, okay, se ki dit, Basria. Po të falis dhe të në vetë. Po pra, edhe mjë s'pja qëllu. Burim, cilën ngjyrë fitojmë ku ngjyra kuqe dhe kaltër përzijen së bashku? Kuqe kaltër del ngjyra? Jolce. Sakt, bravo, burim. Dafina, Mimoza, Donika dhe Orhidea. Cila pishtyni nuk o lule? Shtuna shtimi po të ne, lule, po Donika nuk o. Qa, Donika, hajtë, që pjo thënë Donqiken? Trandafel. Trandafel! Me ferra! Ja pa ferra. Sakt, onomatopeja rrjedh nga greqishte, që do të thot onoma emër, edhe peo bëj, kryoj. Në athuaj një onomatope të një gjëje, të dishkapi të një ngjarje. Shka është onomatopeja? Ku mdull? Zëri. Mdull? Jo, me mdull originaliteti prej ardhja ime. Onomatopeja e matës është mjau. Sakt. Zëri, harben, hadë se humanizë. E katër ta. Këto lë përëndim. Diferenca në mes të pikës më të lartë në botë dhe pikës më të thellë në botë është në oqean, më thonë, pimalit më të lartë dhe në pikën më të thellë në oqean është 19.883 metra. Cilat janë këto dy pika? Mont Everest. Mont Everest, bravo, gjysa shkoj, edhe? Që shtirët ajo? Hajde, thuni lërësht. Ja. Emen ka. Pika, ma thell. Poshtë. Kushe din? Mariana. Mont Everest, Mariana. Narja Kokanelta, sakt mendimin e bashkëshortes Arbenit. Jënë pajtu se 3 vjetin konë donë. E, sonë të orë, më pajtu ma vonë kina mi feju në emisirë. Hajde më brehet. Fotografia për burimin. Hajde, kënde kina mbulu. Elizabeta Qarri, Donika, Ardita, edhe profesoresha Vjollc. Vjollc, ashtë... Cila ta mërmendja që është, mësë gutë, kështë që e burë? Ashtë Ardita, Ardita Osman nga Gjela. Ardita Sinani, kërëtoria Presheva. E sigurët burim? Pa që kërë pa kërgjoha? Pa kërgjoha. Hajta këshynë të hapim? Bravo. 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 Pëlqej ideja Oltit, nice. Përshkojmë të mbamendja, a imi e me mbamendja, Arif? Dedikua, këtë fështirë. Sonë të pak balet. Malet nuk i tijet. Unë kam i thonë shkronin bë, përshemë lehon bë. Më shkru jo, a që do më ushtru, më shkru. Tazojmë, e honë unë kam i thonë bë, ku të vjenë rëdhat honës, ti kemi thonë shkronin pasuset bës, që bje cë, me thonë. Më thonë, nëse thomën e honë e bë, ti dushim majtën ma me honë e cë. Okej, t'ja nisi? Shuj. E honë? Cë. Jaja. E shkojnë qeter, ka me thonë, sa jo ke shembul. E hënë, së. Cila vjen? Shë. Qetësi tash. E honë, së. E martë, pë. E mërkur, hë. E ejte, o. E premte, e. E shtune, që. Edhe e djelë, hë, e honë, shë, e martë, e martë a ke pë, që, e mërkur, ke hë, vjen, i, e e të ke o, vjen, pë, e prem të ke e, vjen,
E shtu në ke që vjen. Re. E djel ke hë vjen. I. Qëfar em një nëzorëm? Shhh. Shumë letë e ke pas. Vishë ta moshë e të honën të martën, ma në gjojshë. Cilin emër e tha? Një emër e ke thonë, një shteti. Shqipëria. Po pra, ka që letë. E ka ditë regjia. Burim, ta thëmë numërin dy shifrorë, të thëmë 12, ti ki me thonë 21. Kontra. Nishe apo 10, 10 nishe, okej? Okay? Ma në numërat. Vishë kemi të dy kontra. E hën, 25. A i të shkru? Që ashtu? E martë, 52. E, a qash me humorë të i shkru, mytën të kesh? A i shkru me honë 17? Dhe se pëtja tha ma të leta. Po dhe? Ta shë japë mirë vesh, mi shkru 3 shifrore, ja mi mojtë mandë 2 shifrore. Mi mojtë mandë 2 shifrore. Që do mi shkru 3 shifrore? Anani, vesh leta na. Ngo. E hën 25. Ti isha ki me thëmë ku të vje honja? 52. E hën 25, e martë 52. 25. Nësi përsejt, mas nejtë vesë. Rëjgë, e mërkur 82. Ngullin kryjës të tjetëshin. E hetë 7-ni, e prend 4-3, e shtun gjatë të 7 dhe djel 11. Kujdes, e honë. 25. 52. E mërkur. 25. E mërkur. 28. E hetë. 76. 7-ni, këmë thonun. 17. Okej, e prend. 76. Jo. 67, ake? Jo, po, ma vonë është. 48. 3, ke? 34. Okej, e shtun? 67. 76. Edhe e djel? 21. Jo, 19, ku më thonë. A peta? Po. Kuje? 19. Kontra. Ja. 19. Qini nish, jesi ka prekis, që ka ndroj? Ndroj? 21. Jesi, ti pravoj që ata lupa. Falmes. Regjia, pjerë në humanizë, bo u kshekreti diti. Pra. Falmes. Dhe shëmë, këtë e po javë dhe te pak sonë të matë letë e... Po matë letë dhe ke që ke avish mi këthi numërin mra për pate. Ne joj, sa shke këtë me shofer, thane për me zlizhë ta dhe... Tënë kuon, tha i di këtë të nga pyqët, kërë e veshë. Tha në ditë pja po shofera i ndrojnë venat. Po? E dhe tha ku shkun me një ven, tha i bënë në pyqët, tha për i rao, thane pyqët e rongë, ti shofer, tha nuk e ditë... Apo me thane pyqët e matë letë, thashe që të pyqët, tha dhe shofer jam, tha edhen. Aaa, zero dhe ti që ashtu? Êshtë tarifa ja thanja në vand numrave, apo din? Hajde, ju e një arme një mu, po loje du të mi bolloj. Po, bëse pa t'i zë. Hajde, ba blok, mushit mi gjithë. Thanjen. A, me thonë apo? Vërtatoj, herë, shkruje mirë. Jo, regullat. A, ki gjithë, ha? Pa. Po, është zotëra. Delegohen gjithmonë gjërat në të cilat, besëm. Delegohen? Gjithmonë gjërat në të cilat. Ja, është, s'ka delegim, ka dole. Dealegohen. Dealegohen. Jo. Dialogohen? Po fjallë dhe, jo. Realizohen. Shuj, më shpazohen. Po në të gjatë të qitë. Hajde. Palmers. Arif jo ka të bijet? Gut Arif, prejnat. Prejnat, purimin. Se përpërim u gutë e fjellë, bëfol? Arif jo të shku mirë. Arif e goti? Gotës edhe burimi ka marrë kryt u shkruva. Hajde, hajde, hajde. A u gjithë? Po. Falë, Arif! Realizohen gjithmonë gjërat në të cilat beson. Besimi i bën gjërat të mundura. Në atë dhe mirë, për. Okej. Okay. Hajde rezultate në gjithë se erdhen të pil kryqi. Te fjallë kryqi, se përfolin jargonin kështu të bla popullor. Besime e ban. Realizohen, a u habitet e u gute. Shlash me konë. U gute e vla, ha? Maj, ta, së dëmi maj ta? Oke, ja, ma. A, jo, ja, pëtë amartë, është e boj, bërë ciklojëm. Vërimi 70 euro, dhe i shtash. Arifi, vëmdojë këtë që o pak ma përpona dhe të edhe dhe janis fjallë kryqi t'i pari. Ajde, Arif.
Tetë që vertikalisht? Tetë vertikalisht, loj këpucës të thjeshta, të bëra me lëkur gjedhe apo nga goma, të mbledhura anët e të lidhura me retra apo me gjalma. Opinga. Opinga, bravo. Shkruaj edhe burim edhe ti se dushmi plesu, dushmi ditë koje. Opinga. Vazhdojmë, deri ku të gabon? 7 pjesa e dytë horizontalisht. Pjesë poshtme e arkës së derës. Prag. Prag, bravo. Ne vertikalisht. Ne vertikalisht, veshje e sipërme prej shajaku për burra dhe gra, si e lek me gajtan, zakonisht pa mëng dhe e hapur për para. Gjamadani. Po pra. Maksur. Që ashtu, gjamadani, pra fjele bukër është kjo, gjamadan. Bashkë mje qyre etimologjin, ka qysh tekst, shumë interesante. Vazhdojmë, Marif? Ne horizontalisht. E timonin mje qyre. Ne horizontalisht. Veshje tradicionale, prej shajaku të zi, pa mëng në mes të ngusht, në mes të ngusht dhe me fund të gjërë, si për kamban e valzuar, që veshin zakonisht gratë e malsis madhe të dugajgjinit. Ha? Burimi du të me të stopit dugajgjinit. Pashdo e më burim, e hapim një, ku pëtën? Një pytje bëne. Tre horizontalisht kolona e dytë. Tre horizontalisht. Pjesë e parë disa fjalëve të përbëra me kuptimin i ujit, ujor. Hidro. Hidro, pra, vazhdojmë. Hidro. Hajde, burim. Kolona e shtatë e parë vertikalisht. Qytet në Itali. Shtoqi vertikalisht, qytet në Itali. Ku shko dhe marburë, ku ka qytet kur së kumë nëj? Bari. Jo, mire ki, po jo, së s'na lidhët ma vonë, bravo. Për që ato të hidhët, me thonë bari. Vazhdojmë tarife, Arif? Dyshi horizontalisht. Dy horizontalisht, emër mashkulli. Jos. Jo, burim, ku përshkojmë? Të dyshi horizontalisht, amuna. Ku? Dyshi horizontalisht, amuna. Dy emër mashkulli. Arianet. Arianet, pedel, bravo, burim. Arianet. Hajde. Dë vertikalisht kolona e parë. Ndërtesat, mbilum. Që shtire në ato? Ura. Ura, bravo. Ndërtimet mbilum, që lidhin dy brigje, një spjegim edhe maj bukur. Katër vertikalisht kolona e parë. Vegël muzikore që i bjen me hark të përkullur për të përcjell këngët. Që shtire? Lahutat. Bravo. Lahuta. Vazhdojmë. 5 vertikalisht, kolona e parë. Emër femre. Anita. Jo, jo. Sosht Anita, vazhdojmë te Arifi. Arif? Nishe horizontalisht. Veshje tradicionale. Gjubleta. Po pra, me e valzuar për gronë, malsia nëj. Veshje shumë e bukë, shumë e vjetër. Vazhdojmë? 5 vertikalisht. 5 vertikalisht, pjesa para, po? Pjesa para, po. Emër, femre. Enisa. Bravo. Enisa. 5 horizontalisht. Vegël prej qeliku me dorëz druri që përdorët për të gdhendur druri. Në shumës. Po. Daltat. Bravo. Në shumës e në shquar. Daltat. Që sa mirë kur dimi lutë fjellkyqin edhe për në veta, është në shumës. Të shquar, bile, se në shumës, pa shquar, Ilber, që është del? Dalta. Një dalt, shumë dalta. Qëka është kjo dalta? Êshtë interesante. Ka pëllotrasë të kësi në gju. Vazhdoj, Barif. Gjoshtë horizontalisht, pjesa parë. Pjesë një opere. Jus. Okej, burim, vazhdojmë. Dë vertikalisht, kolona e dytë. Emër mashkulli shqiptarë. Bolë t'hidhët me thonë Arif, po s'ashtë tu, bravo! Arif, vazhdojmë s'ke Arif. Êshtë Amer? I, ku pejë në zarë brejherë ma vonë e gjojmë se nuk unë është ka plat e emna qështu që për shtatit. Hajdi ku të gjithë të shko. Pse s'pi merë 300 vertikalisht pjesa 2? Banë, po. Shumë e letë. Kapelë tradicionale, kapuqë, shqiptarë. Plisi. Po pra. Po pra. Plisi. Kuna Hamet? Gjoshi horizontalisht.
Qaja dhe pjesë e një opere? Mm-hmm. Bërim dush i pas veç dytë pa mushne. Oh. Nëse ke një kritmin, bravo. Ja, po. Arif veç dy katrona ka me. Qashtu. Bërim bërë në pytjen. Te të horizontales pjesë a parë? Emër mashkulli shqiptar. Ilir. Ose parar si joni. Ilir. Edhe? Qa të ka me të atje? Adel. Adel. Jo, se s'ka Adja. Akil? Akia s'ka në operë. Pjesë e operës është? Arja. Rë. Arja, arje. Okej? Okay? E një të knashtë, pa të vjeni një asë se ke ditë. Falmjërës. Pa, erdhëm të loja bota i përket ati që guzën, në më thonë duhet bishtyp, këto. Arif, unë janë isi pytjen me lezu, nëse ta mërmenja që e din, e prek edhe e zan, e len burimin pa fol, burim vlejnë edhe për ty. A t'ja nisi? Po. E para pyjtje është kështu, pas të e në regull atjo për dëfëshojme e zdishka. Pyjtje nëmër një, vendi ku ndodhen tani është një nga qytetet e mëdha të bukra të botës. Supozojmë që unë jëmë qatje. Fillimisht, një fshat peshkimi ishte, ky qytet u bë një qendër e shquar politike në vitin 1603. Nga mesi shekullit 18, ishte një nga qytetet më të populluara në botë me mbi 1 milion banorë. Konsiderohet të jetë qyteti më i zhvilluar ekonomikisht në botë. Pallati mbretëror që ndodhet në këtë qytet është një atraksion i madh turistik që është kryesisht i mbyllur për publikun. Megjithatë, disa zona të veçanta hapen për publikun në ditëlindjen e mbretit. Vëtë viti 3. Halo, s'pëtini, ku jemi, ja? Një kuriozitet interesant është se kjo mbretëri është më vjetra në botë. Pa aprek ato nuk mujmë me vazhdu. Është një nga qytetet kryesore të modës në botë. Tërmetet godasin qytetin her pas her, sepse qytetin ndodhen në unazën e zjarët, në zonë seizmike. Ka me shumë se 150 muzei, s'pi prej keni lëbërë. Supozohet të jetë qyteti më i popularizuar ose një nga të më të kush e preki? Arif, ja? Jo. Gabim, gabim. Gabim, ko kush ka të ke? Ta resetoj? A ke preka? Po. A do më shku dy fish? Nëse dini fiton 40 euro, nëse se dini hupi 10 euro. Jo, po provoj me ditë. A normal, bravo, që fa përqishje bukur. 37 milion i ka, po co? Me gjithë qutë në gjumë. Lojrat olimpike të 2010 janë bajtur në këtë qytet në gusht të vitit 2021. Pekinje? Jo. Në cilin kryo qytet botëror ku goditet shumë nga tërmetet gjinden për momentin? Kujdes. A të përëm? Ku jemi? Një aponi, po, po për di kryo qytetin. Së të kujtohet, ha? Kryo qytet, ja? Mirë jemi. Qek tri kërë qytetit për t'i thonë, t'i qëlloja. Gjakarta, së këta t'i japonis për jalo parfum. Së kërë që i bërë si pikë filmi? Gjakarta, Tokio dhe Bangkoki. Cili është t'i japonis? Tokio. Pa, ta është tretin për t'alo. Së katër dhe t'jerë për bërivi. Sa? Numër 2, Gjëgjëz, Arif. Gjëgjëz. Gjëgjëz. Është një shtëpi e gjelbër. Brenda shtëpisë e gjelbër është një shtëpi e bardhë. Brenda shtëpisë e bardhë është një shtëpi e kuqe. Brenda shtëpisë e kuqe ka shumë tri pika të zeza. Pa prej këto zban. Është një shtëpi e jeshilë. A do më shku dy fesh, Arif? Po. Shalqini. E, që ato tri pika shka janë? Brenda shtëpisë kuqe ka shumë tri pika të zeza. Fora të zeza. Bravo! Bravo! Bukur e zoshme. Burim dhe Arif, unë e kam i thonë 14 numra një se thëmë. Pëdini këtë lojnë. 14 numra një se thëmë që ato keni me majtë në mamë. Regullë. Për janisimi numru, 4 majtë një e harroj. 14, 11, 7, 1, 13, 10, 15, 8, 2, 9, 12, 5, 6, 3. Kush e preki? Dë fesh? 4. Dë fesh?
mirës 4. A do me himër dëfesh? I hup vishë 10. Ska lidhje. Më sinë për dëfesh që dyre, për t'i fali më sinë dëfesh. Në rënë qafë. 5 euro për fotografi, ja, me djerë dhe më mashtrua. Numëri 4 ishte, bravo. Për rëhet, që se mirën i të fitu. Loja, pytja 4 është. Kam lindur, ta shemi të folë për personalitet. Arif, kam lindur në vitin 1946 në Ohio. Amerikë. Pas përfundimit të shkollës së mesme u shprëngula në Los Angeles. Jam person që dashuroj filmin, mirë po jam refuzuar nga shkolla filmit në Universitetin e Kalifornisë 3 herë së më kanë pranu. Si do qoftë, unë kam krijuar filmin me fitimin në të madhe të gjitha kohërave në arkat botërore, në jo një, as dy, por në 3 rastet veçanta. Ndërsa në filmat e parë që i kam krijuar, më kanë kritikuar që nuk kishte art në ato filma. Kanë kritikuar vëlla. Në vitin 2009, 41 vite më vonë, u ktheva në universitet për të përfunduar diplomën dhe për të diplomuar. Kam fituar çmimin Oscar 3 herë si producent dhe regjisor. Vitin 1993 ka qenë viti me arritjet më mbreslënëse për mua. Shumë filma me regji nga unë janë cilësuar sensacion në kohën e tyre, mirë po unë dua t'i veqoj dy. Njëri është Jurassic Park dhe tjetëri është Schindler's List. Lista Schindlerit. Kush e preke? Unë. Arifi, a do me shku dy fyrë se vazhdo në pyte? Po. Okej, 14 fiton ose i hub 20? Steven Spielberg. Prejt, s'ka përfundu pytja. Shtu aloja. Filmi Lista Schindlerit ka fituar 322 milion dolarë. Si të qoftë, unë s'kam marrë as një paron nga fitimet e filmit, karakteristika në topër Spielbergin, të gjitha fitimet nga kjo film shkuan donacion, së kur ju, për të mbjetuar të cilve u kushtohet filmi për arsye dhe të origjinë sime. E kuptu që unë jam Steven Spielberg. Po. Pytja ime për ju është kështu për dhe Spielbergit, cilit aktor ja besova rolin e Schindlerit në filmin Schindler's List? Kjo është ma zërsh me pitë katërve. Cilit aktor, për thot Spielbergi, kush e ka lytë rolin e Schindlerit? Cili aktor? A din nëj kush se hupi Arifi? Hajde bërim. Liam Neeson. Lërësëm? Po, falemderit për i zeqë. Zotit dhash breqet. Loja vazhdon, Emrama. Pytje. Ka një natyrë tjetër, Emrama, pytje. Emrama me hajra. Emrama me hajra, inshallah. Une, komi thonë, një shkronjë. Për shemëll, thonë bë. Jure një stand-by. Si thonë, shtetë qaj që ta mërmene që e din qaj prek ma shpi. Edhe kemë ma thonë një shtetë për shkronjë më bë. Okej? Po. Pes që si pytje në mërëna një pytje, nëse kemë supozu që shkoni 2 me 2 dhe finalin. Atja nisi? Omër. Unë e thom një shkron, mas të e këthom ja veturi as dishka. Shkronja është O, po lypim shtet me O. Kush e preki? Bërim? Po. Fal? Ohio. Se ke ditë. E dyta, 00 dhe ishtash, 5 pytjen. Shkronja L. Tash, ka kërkoj, ta këshyme dhe pak. Marke njohore veturave me L. Kushe preki burimi, folë burim? Lamborghini. Sakt. Lexus. 1-0. Lexus, Land Rover, bravo. E treta, shkronja F. Arif, F. Shka pëllypim me F. Për të përqen që ke luaj artist? Stand-by o kelloj, kjo të manë me F. Po lypim element kimik. Arif? Flori. Bravo! Një me një e një me rezultat. Nice. E katërta. U. Shkronja U. Me shkronin U po kërkojmë krye qytet botëror. Arif? Ulan Batori. Bravo! Mongolia, 2-1, ki mësi mi barazu, edhe ndojnë për gjysë këtë pytje, pasi që të parë në anullum, ose fiton ti, se e ki thonë në dishka. Për
A mi bëtë shtirë, atlet. Bëllet lesë si sofere. A zhvi bëjmë fletë. Lumi famshëm jashtë teritorëve shqiptare. Dy gjerë ma i ka. Po. Po dhe? Po. Thëm, po, po, lumi, di që e po. Koptove. Lumi po. Fitaj Arifi, lumi po, po pyetja është pak ma afshtirë, po bërimi tha letona. Si quhet lumi që kalon në për Washington? Me pë. Nari Adin. Nëse se din dje që e ka marrë gjumi. Se din kërkusha? Po, Tomak. Sa i nërë. Okej, okay, që kusë dërru e mi marrë Arifin dhe me burimin që e ka emën për këdhërës Qita, një shokë i unë, sa vjetës të kumpa? Prej 2006-ës. 2006, 3 vjetë pipika. 16 vjetës të kumpa, a? Nice. E, këthejmë asociacione pas marketingujve me burimin dhe Arifin. Faleminderit.